أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderim të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zot i ynë, ty të lutemi na fal në devotshmëri, na fal në udhëzimin e drejt. O Allah, na ruaj neve nga çdo e keqe që na dëmton në dynjan ton dhe ahiretin ton, dorën ton dhe shudzimi. O Zotë ju në ty të lutemi na fal nga të mirat e pa fund me që ti fal dhe dhuron, ti e më i marit, më i madhi falës dhe dhuruës, ti e dhuruës i mirësive dhe begative. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika le, dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i vërtet, Allahu xhalleshanu. Thot në Kur'anin famlart: Hafidhu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Kushtoni rëndësi dhe tregoni kujdes të veçantë për namazet, sidomos për namazin e mesëm që është namazi i qindis. Dhe kur të ngriheni që me u falë për Allahun Gjeleshanu, ngrihuni me përkushtim dhe jini të përullur ndaj ti, pra jini të ndrojtur ndaj ti. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Si kurse dëshmojmë se i dashur ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam ishte robi dhe i dërguar i Allahu Gjeleshanu. O Zoti ynë, dërgoj ati salavatet edhe selamet si më i miri profet, si më i miri njeri, ati familjes ti, shokve ti dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre. O Zot, fali edhe më shiroj deri në ditën e fundit. Amin. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanuhu do të flasim diçka që ka të bëj me një nga temat më të rëndësishme të fes tonë, që është çështja e faljes, çështja e namazit. Po jo për namazin vetë, por se për disa veprime të cilat besimtarët i bëjnë gjatë namazit, dhe ato veprime mundet ose i nxjerrin pa namaz fare, ja aprishin namazin atyre, ose janë veprime të cilat ju ulin vlerat e faljes edhe të namazit pra besimtarve. Duke ditur rëndësinë që ka namazi në fen islame, duke ditur rëndësinë që ka kryerja e faljes, që me njëherë mbas shahadetit, pra mbas pranimit Allahu Gjeleshanu si Zoti vetëm dhe se Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam si profeti dhe i dërguar i dhe robi Allahu Gjeleshanu, me njëherë njëriu pra kërkohet prej ti që të fali namazin, është një nga shtyllat më të fortat islamit. Pra ndaj profeti alayhi salatu e selam thotë: salatu imadu din, men e kame ha fëkad e kame din, o men të reke ha fëkad të reke din. Me të vërtet namaz është shtylla mbajtëse e fes islame. Pra imagjino si kur islami yt në është një ndërtes, dhe kjo ndërtes ka një shtyll mbi cilën bështetet, dhe kjo shtyll pikrisht është namazi. A i cili e krye namazin ka bërë fejn e vetë, thot profeti alej salatu e selam. A i cili e lën namazin ka lën fejn e vetë, Zotin arujt edhe Zotin në ndihmoft. Gjithashtu thot në një hadith tjetër, ndryshimi ose dallimi midis nesh edhe midis mosbesimtarëve ose mohuesve ose i dhujtarëve është falja e namazit. Në momentin që e shef dikë duke fal namaz, atëherë ti më njëherë qetësohesh dhe kupton që ai është besimtar, se ata të cilët falen për Allahun xhaleshanu. Ndërsa ata të cilët nuk njohin Allahun ose mohojnë Allahun ose adhurojnë dikë tjetër pra përveç Allahut xhaleshanu, nuk e falin këtë namaz që e falin besimtarët. Pra si që ka mësu profeti alayhi salatu wa salam. Ndaj
edhe kur dalim për para Zotit, ditën e gjykimit, gjëja kryesore dhe gjëja e parë për cilën do të pyeten besimtarët, kush do tjetë, do tjetë namazi. Ewelu ma jus elu anhu l'abdu jau me l'kijame. Gjëja e parë për cilën do të pyetet njeriu, robi Allahu Xheleshanu, ditën e gjykimit do tjetë namazi. E nëse namazi, llogaria për namazin shkon mirë, atëherë edhe llogaria për veprat e tjera, të gjithë tjera do të shkojë mirë. E nëse llogaria për namazin do të çalojë, atëherë edhe llogaria për gjërat e tjera do të çalojë, pra për të gjithë veprat edhe për të gjithë jetën, pjesën tjetër të jetës do të çalojë Zoti na ruajt edhe na bëf prej atyre të cilët i kushtojnë rëndësi namazit. Prandaj del detyrë për gjithë secilin, për çdo besimtar dhe besimtare, që të mësoj faljen në formën më të plot dhe në formën më të rregullt, ashtu siç ja ka mësuar profeti alayhi salatu wassalam sahabëve dhe shokëve të tij, pra, sepse me të vërtetë namazi është nga gjërat të cilat i obligoi Allahu xhaleshanuhu dhe nga gjërat të cilat ai i pëlqen më së tepërmi dhe kënaqet më së tepërmi prej robit të tij, pra duke falur namazin. Profeti alayhi salatu wassalam gjithmonë ju mëson të shokëve ti faljen e namazit. Ju mëson të që ta falin atë në regull. Imagino një njëri ka 5 vjet që falet edhe nuk e fal namazin në regull, ashtu si që donë Allahu edhe ashtu si që na e në kamësu neve profeti alayhi salatu wassalam. A e kuptoni që është gjë me madhe që njëri ju pra të ketë një kohë dëgjatë që falet, edhe akoma nuk din që të falet ashtu si që duhet, që të knaqi Zotin e ti pra si që duhet. Nëse ti ke diçka, një vepër që e ke shumë të rëndësishme, ose një marrëdhënie që e ke me dikë, e ke shumë të rëndësishme, atëherë do t'i kushtosh rëndësi marrëdhënies, pra që ta rrush marrëdhënien me këtë person ose me këtë dikë që është shumë i rëndësishëm, që ajo mos çaloj pra në komunikimin që ke me të. Nuk mundesh ti të kesh pra disa vjet që të komunikosh me dikë që është shumë i rëndësishëm, edhe komunikimi yt akoma vazhdon që të çaloj, edhe të bësh po të njëjtat gabime edhe po të njëjtat pra probleme dhe po të njëjtat mos plotësime dhe po të njëjtat defekte. Për ndryshe, atëherë ky komunikim pra do kishte problemet e veta. Po me Allahun Xheleshanuhu, komunikimi ynë pra falja që neve na e hapi Zoti Xheleshanuhu këtë mirësi, këtë dritare dhe këtë derë mirësie, që neve pra të flasim edhe të komunikojmë me Allahun Xheleshanuhu dhe të ngrejmë lutjet tona dhe duat tona 5 herë në ditë për Allahun Xheleshanuhu. Atëherë duhet rëndësie veçantë pra për faljen e namazit. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam ia mëson të gjithmonë shokëve tij, i tregonte si falet namazi, madje edhe në mimberin e hutbes xhumas, përpara të gjithë njerëzve e ka kryer namazin edhe e ka fal namazin që ta shohin njerëzit se si falet namazin në formën e plot. Dhe madje thoshte: "Sallu kema ra'aytumuni usalli." Faluni ashtu siç më keni parë mua ose siç më shikoni mua të falem. Nëse don që namazi yt të jetë i pranuar tek Allahu xheleshanuhu, absolutisht nuk diskutohet, duhet sinqeritet që kjo vepër të kryet për Allahun, por se nga kushtet e tjera pra është që ta plotësosh atë në formën më të plotë, edhe më të rregullt, edhe më të bukur, siç e ka fal edhe profeti alayhi salatu wasalam. Pastaj ka shumë shpresë që namazi yt, lutja jote dhe falja jote të jenë të pranuara tek Allahu xheleshanuhu. Vllai im, ti shkon në takim me dikë që është shumë i rëndësishëm dhe përgatitesh dhe e merr seriozisht takimin dhe merr masat pra që tek veshja rregullohesh edhe zbukurohesh, sepse do shkosh të takosh dikë që është i rëndësishëm dhe ato fjalë që do t'i thush i ke përgatit mirë dhe i ke mirë menduar se çfarë do të paraqisësh dhe çfarë do të parashtrosh në takimin tënd. Dhe ti ke të bësh pra me Zotin e qejve dhe tokës 5 herë në ditë, dhe fakti që të ka hap derën e mirësisë 5 herë në ditë mos të shtykjo në monotoni dhe të kthehet namazi jot në diçka pra mekanike që ti nuk e ndjen. Mos harro se është Allahu xhaleshanuhu. Dhe për kushtimi duhet, dhe është mirësi e ti që ta hapi mundësin që ti falesh 5 herë në ditë, po kjo nuk duhet bëj ty që ti të shkujdesesh edhe ti ulesh pra rëndësinë kësaj vepre kaq të madhe, të cilën Allahu xheleshanuhu kënaqet shumë prej teje pra kur ti e fal. Profeti alayhi salatu wassalam tregonte shumë kujdes në faljen e namazit, i porosiste edhe besimtarët. Madje Allahu xheleshanuhu neve na thot: "Ja bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid." O bijtë e Ademit, kur shkoni nëpër xhamiat ku falet namazi për Allahun xheleshanuhu, zbukurohuni, rregullohuni pamjet e juaja, veshjet e juaja.
dhe thot pra wa kumu lillahi kanitin, dhe kur të ngrijeni për të adhuru Allahun Xheleshanuhu, ngrijuni me përkushtim dhe ngrijuni pra me përulje dhe me kujdes shumë të madh për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Sot ne do të qëndrojmë tek disa vepra siç thash të cilat e mangësojnë namazin ose e prishin namazin, cilat ne duhet i kemi shumë kujdes në jetën tonë, sepse edhe sot që kemi ardhur në xhumë, kemi ardhur me fal namazin e xhumës. Dhe ky namaz pra që neve bëjmë për Allahun Xheleshanu ka shpërblime shumë të mëdha. E derisa ka shpërblime shumë të mëdha tek Zoti Xheleshanu, Allahu kënaqet prej nesh me këtë namaz, duhet i kushtojmë rëndësi pra edhe duhet i jemi shumë të vëmendshëm edhe të kujdesshëm në kryerjen e tij. Namazi fillon që tek pastërtia, pastërtia e trupit, pastërtia e rrobave, pastërtia e vendit ku do të falesh. Dhe në momentin që njeriu pra ka shumë besimtar ose një pjesë e besimtarve, edhe duke mos e ditë se ne nuk jemi duke qortu, po ne jemi duke mësu këtu, nuk jemi duke kritiku dikë që ta vëmë me shpatulla për muri, që ti pse i ke bëu këto gjona deri më sot, absolutisht neve kemi ardhur që me mësu që të jemi në rregull me Allahun Xheleshanu. Ka një pjesë e besimtarve, edhe nuk ka turp në kërkimin ose në mësimin e fesë vëllezër dhe motra muslimane. Nuk ka turp në mësimin e fesë. Feja është diçka e bukur dhe është obligim për ne që ta mësojmë. E ai i cili ka turp në mësimin e fesë, dijeni se ai ngel pra ignorant në marrëdhënien që ka me Allahun Xheleshanu, në marrëdhënien që duhet jetë më shëndosha edhe më e mira, edhe më e rregullta edhe më e plota edhe më e bukura. E të ngelësh ignorant këtë marrëdhënie atëherë, ku shkoi turpi? Pra turpi nuk duhet në mësimin e fesë. Atëherë, themi, në momentin që njeriu shkon që të kryej nevojat fizike, qofshin ato të mëdhajat apo të voglat, duhet që të pastrohet në formën më të mirë dhe të lahet, laj organet e jashtëqitjes. Nuk është turp me e thonë, sepse do dalësh para Allahut Xheleshanu dhe janë rregulla fetare. Atëherë, vllai im, sidomos tek ata cilët kryej nevojën e vogël fizike, pra që kryej nevojën e vogël fizike, duhet pastrohesh, të lash organin e jashtëqitjes dhe në momentin që e kryen, duhet kujdesesh që mos ciklohesh pra me pikla ose me pikat e urinës. Ka shumë besimtar që nuk i kushtojnë rëndësi kësaj gjëje, ndërkohë që i kryen nevojat fizike dhe të gjitha ato pikat i kthehen tek rrobat e tyre. E me ato rrobat i do futesh të falësh namaz ose mundet pastaj nuk le as durët edhe as pjesën e turpshme të trupit tënd, edhe vjen pastaj futesh për në xhami pra edhe shko tako njonin, tako tjetrin e kështu gjëra cilat nuk janë të hishme fare. Vllai im, në momentin që kryen nevojat fizike, qoftë mëdhajat apo të vogla, duhet pastrohesh formën më të mirë. Duhet kujdesesh që nevoja të mos bije, pra jashtëqitja jote të mos bije, të mos kthehet tek rrobat e tuja, se me ato rroba do dalësh përpara Allahut Xheleshanu dhe ajo të nxjerr ty pa namaz, me dashje apo pa dashje. Me dashje apo pa dashje, ti ke problem në rrobat e tuja dhe pastrimi i rrobave është kusht përpara se me hyjë në namaz. Profeti alayhi salatu vesselam kalonte një ditë pranë dy varreve dhe i thot shokëve të tij, këta të dy thot po dënohen. Njëri dënohet edhe tjetri dënohet. I pari thot kanë yemshi bin namima. I pari thot kur ecë midis njerëzve, thot, merë të lafe kënej dhe i qote anej, merë të anej, qote kënej, boni gjithë dynjon, i boni lomsh. Merë fjalë kënej, qo anej, i futin shërë. Merë anej dhe silë kënej prap, e shtoj edhe më shumë shërin. Ndërsa i dyti, thot, ka në lajes të ti rumin be u lihi. I dyti, thot, nuk u ruan të dhe nuk u kujdes të ndaj pikave të jashtëqitjes të urinës ti. Pra, shkonte, krynte nevojën fizike dhe u bote gjithë pika urine, pra ju ktheshin pikat mrapsh, e Allahu Xheleshanu e dënohet në dënimin e varrit, Zoti na ruajt pra, edhe Zoti na ndihmoft që kjo gjë të mos ketë probleme midis besimtarëve cilët e falin namazin pra me lejin e Allahu Xheleshanu. Kur shkon që të marrësh avdes, kur shkon që të marrësh avdes, gjëja parë fare duhet kesh parasysh, se njeti nuk bëhet me gojë, nuk bëhet me gojë, as për avdesin dhe as për namazin, si që bën dikush. Bona njetë që me falë për Allahun dy rekatet e xhumas, a thu se Allahu Xheleshanu nuk e di se qa do falështi, a thu se ti vetë qush kur ke dalë nga shpia, nuk e di se për qa ke dalë se qa do falësh.
E për çfarë duhet njëti me gojë, gjoj që se ka pas bo as profeti alejhi salatu e selam, as shokët e profetit alejhi salatu e selam, alejhi salatu e selam edhe radiallahu anhum, e as kush pra nga njerëzit e parë që na e mësuan edhe na e përcollën neve fe, nuk e ka bo këtë gjo. Për çfarë je duke e bo, atëre njëti e ka vendin në zemër. Kur të bësh njët me marë avdes e ke bo me shpirt edhe me zemër, edhe do të fillosh të marësh avdes, dhe do të tregosh kujdes që t'i lash të gjitha gjymtyrët. Ka besimtar të cilët ka vite që falen akoma nuk din me marë avdes, dhe kjo është me të vërtet, pra me të vërtet është për të sensibilizua dhe është për me nxit që ato ta mësojnë avdesin. Një fletushkë vogël edhe mëson avdesin, se do dalësh para Allahut xheleshanu, e ke për veten tatë, nuk e ke as për imamin e xhamisë, as për shokun tatë, as për nonën e babën, e ke për shpirtin tatë, pra për veten tatë. Në momentin që do t'i falësh, pra do t'i marrësh të gjitha gjymtyrët me rallë dhe do t'i lash ashtu siç duhet, atëherë këtu e ke kryen avdesin siç duhet. Ka disa që duke marrë avdes nuk i kushtojnë rëndësi, ikën bryli pala, ose i ikën pjesa e mbrapme e themrës pala, nuk e prek ujë ose nuk i futet ujë pra në poret e lëkurës, ndërkohë që është obligime dhe është domosdoshmëri që gjymtyrët e avdesit lahen që gjitha me radhë, edhe me kujdes edhe ti kalosh me dorën tënde, pra ti kalosh me dorë që ujë pra të depërtoj tamam në poret e lëkurës, e jo të rrisi për plurave ose si për pra diçkaje që e pengon depërtimin e ujit. Profeti alayhi salatu wassalam një ditë ishte me sahabët, me shokët e tij, dhe me sa duket disa prej tyre po nxitonin në marrjen e avdesit derisa i dërguami Allahu dvuri re që tek tuk dikush nuk po e merrte mirë avdesin. Pastaj i tha: "Wailun lil aqabi minan nar." Wailun lil aqabi minan nar. Mirë, tha, për themrat ose për pjesën e mbrapme të themrave, që është kjo pjesa e mbrapme e këmbës, prej zjarrit xhenemit. Pse? Sepse po lashin këmbët edhe nuk po i lashin ashtu siç duhet, pra, ndërkohë që ky avdes nuk vlen për të fal namazin. Në momentin që i lan gjymtyrët, ne e dim shumë mirë se në momentin që lan gojën Zotit pastron bashkë me ujin që del edhe mëkatet e gojës. Në momentin që lan hundën po kështu, fytyrën, syt, mëkatet e syve rrjedhin bashkë me ujin që pikon, gjithashtu të durve dhe të këmbëve, kështu me radhë falen mëkatet e gjunave. Por duhet kemi kujdes se nuk ka ndonjë dua specifike ose të përcaktuar që gjatë avdesit njeriu ta bëj. Ka pas disa libra, jo që kanë qenë disa ilmihala, disa gjëra kështu të vjetra, që herët janë botu, në cilat thueshin një 12 apo 13 dua gjatë avdesit, të cilat nuk kanë asnjë bazë fetare. Në momentin që dikush latë dorën, moment që dikush latë dorën e djathtë, për shkakun thot: "O Zot, ma jep mu librin kur dal përpara teje ditën e gjykimit me dorën e djathtë." A thu sikur kjo tjetë e transmetume nga profeti alayhi salatu wasalam. Nëse don ti me bën ai dua për qefin tat, boje, por nuk ka ndaj dua specifike të përcaktuar pra gjatë avdesit që ne duhet i përmbahemi asaj. Përkundrazi, në momentin që mbaron avdesi, profeti alayhi salatu wasalam na ka mësuar neve për një dua e cila është shumë e madhe dhe shumë e vlefshme dhe shumë e bukur. Thot: "Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la." Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Shiko, shahadeti që themi neve. Nëse e thua këtë dua, pra këtë lutje, mbasi mbaron avdesin, thot profeti alayhi salatu wasalam, për këtë njeri hapen të teta dyret e xhenetit, ai hyn prej cilës do prej tyre pra ditën që do dali para Allahu xhelleshanuhum. Pra duhet kemi kujdes edhe në kryerjen e avdesit me lejen e Allahu xhelleshanuhum. Falja me roba të tejdukshme. Ne thamë që kur shkojmë me fal namazin, do japësh tekbirin fillestar, njeti e ka vendin në zemër, nuk thuhet me fjalë, por sa gjithashtu rrobat e trupit nuk duhet të jenë transparente dhe tejdukshme, që duken pra pjesët e turshme ose duken kofshët e njerëzit, pjesët e auretit ose duket pjesa e prapme. Pra duhet që të jenë rroba mbuluese dhe rroba të rregullta. Imagjino, mbëri për shtypje, ishim para ca ditësh me një shokun ton, me i vlla musliman, dhe do të me hy me institucion shtetëror. Po ishte vesh, do me thonë, sportiv, shumë sportiv, dhe ishte me pantalon të shkurtra. Imagjino, i thanë, nuk lejohet me hy, se veshja jote është ekstravagante, nuk lejojnë që me hy në institucion shtetit. E neve po vim në xhami, do falemi për Allahun xheleshanuhu, po mirë, mos t'i gjejmë ca rroba që t'jeni qik serioze. Vallahi bilahi, unë nuk e them këtë me përzon dikën nga xhamia, edhe as me kufizu shpinë Allahu xheleshanu për një pjesë ose për një pjesë tjetër. Po je duke dalë para Zotit,
je duke dalë para Allahu Xheleshanuhu. Atëherë tregoj çik kujdes për pamjen tënde, sepse je Zoti i gjithësisë, Allahu Xheleshanuhu do qëndrosh para ti dhe është duke të pa, është duke të shiku, edhe do i përgjigjet lutjeve tuaja, ti po komunikon me të drejt për s'drejti, pra duhet që neve të kemi kujdes. Në momentin që e fal namazin, pra edhe i drejtohesh Allahu Xheleshanuhu, Abdullah ibn Omeri e ka pyet shërbëtorin e vet. I ka thënë, vllai im i ka thënë, nëse ti do shkoshe me taku sultanin, pra halifen, të parën e muslimanëve, njeriu më me pozitë mbi sipërfaqen e tokës. Ça do bësh atë? Do u rregulloshe, do u sistemoshe, do u zbukuroshe? Po thot, vallai do u zbukurosha, normalisht se është halifja. E po thot, fallahu e haqu an tatazayyana lahu. Allahu Xheleshanu e meriton në mënyrë më parsore që ti të zbukurohesh kur dalësh para Allahu Xheleshanu, sesa kur del përpara halives ose përpara sultanit, pra ose përpara presidentit apo kryeministrit, thuaj ça të dush. Gjithashtu duhet me pas kujdes mësimi i sureve të Kuranit, sidomos surja El-Fatiha prej tyre, surja kryesore edhe surja që është bazë dhe është shtyllë e namazit. Profeti alayhi salatu vesselam thotë: Men lem jekra bi fatihati l-kitabi fe la salate lehu. A i cili nuk e lexon surën el-fatiha gjatë namazit, atëherë nuk ka namaz për te. Imagino sa e rëndësishme, 7 ajete janë, 7 reshta janë, 7 ajete. O vllajim, nuk ka problem, nëse je i ri, deri sa ta mësosh, nuk ka asi problem. Mund të bësh dhikër, si që thonë djetarët e islamit, subhanallah, elhamdurillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, ose kur këndon imami, mund të dëgjosh këndimin e imamit dhe është këndim edhe për ty. E lexoj imami El-Fatihan, ka marru puna, vlen edhe për ty. Po në momentin që ti, imami nuk lexon me zë, pra namazet që janë pa zë, dhe ti vllajim ke disa vjet që falesh, akoma nuk ke mësuar Fatihan me e lexu tamam, po çalo puna. Vallahi, kjo nuk duhet jetë kështu. Duhet me i dhoni çik forca që ta mësosh pra atë që të duhet ty me adhuru Zotin tat. Dhe ato janë 7 reshta, dikush prej nesh më i vjetri me qenë mosh për një orë punë, po them maksimumi, e mësoj përmendsha dhe e kaloj. Aq më tepër, pra, nëse nuk e mëson dot, mund ta mash edhe me i cop letër që ta përsërisësh disa herë derisa ta mësosh me lejen e Allahu Xheleshanu dhe të ta përthithi pra truri edhe zemra edhe ta bësh përmendesh. Ka disa që kur futen në namaz, futen në namaz edhe nuk lexojnë, pra të paktën minimumi duhet lëvizi goja, duhet lëvizin buzët. Ka disa që futen në namaz Allahu Akbar dhe kur fillojnë që me lexu në namaz nuk i lëviz as gjuhën, as buzët, as i gjo, vetëm rikshu. Hesht edhe i thua, vllajim, a je duke lexu Kur'anin kur falesh namaz, kur fal namazin? Thot po e lexoj me mendje. Atëherë duhet kemi kujdes ai i cili lexon me mendje dhe nuk ja shqipton pra me buzë ose me gjuhë, qoftë edhe me një zë të brendshëm që ai e dëgjon, të paktën ta thot gjuha dhe buza. Atëherë, nëse nuk lëvizin edhe këto, vllai im, ke dal pa namaz, kneje tutje, nuk duhet me e vazhdu më kështu pra, sepse nuk quhet namazi në këtë lloj forme, Zoti na ruaj. Kur je vetëm, e lexon me zë, aq sa të dëgjosh ti, ose nëse është namaz me zë, nga namazet farze mund ta lexosh edhe me zë të dëgjueshëm sa të mbushet edhe dhoma. Edhe të oshti edhe dhoma, nuk ka problem, ose ambienti ku je duke u falë. Ndërsa në momentin kur falemi të gjithë bashkarisht, atëherë duhet jesh i kujdes shumë që kur e thu surën ose kur thu ato duat që janë gjatë namazit, mos e ngri zërin që të shqetësosh vllajin tënd që ke në krah. Ka besimtar që thot, unë e lexoj me zë, thot që të përqendrohem. Dakor, ti do më përqendru për vete. Po e para ke shqetësu këtë vllajin tat këtu afër, edhe këtë tjetrin këtu afër, edhe atë tjetrin, disa shqetësojnë edhe disa sa ngrin zërin shumë, dhe e dyta ke kundërshtu traditën profetike, se nuk është kjo tradita profetike që xhamati ta ngrej zërin pra gjatë kohës që falet me imamin, por duhet që ti thot të gjitha lutjet edhe leximet e Kuranit, të gjitha ato tespit çka bëhen namaz, ti thot pra me zërin e tij, pra me zë që ta dëgjoj vet ai pa i shqetësu të tjerët. Ngritja e duarve në namaz. Ngritja e duarve në namaz, në momentin që fillojmë namazin ose gjatë tekbireve Allahu Akbar, njeriu mund t'i ngrejë duart deri tek supet, pra afër supeve, ose afër veshëve, ose ndërmjet të dyjave këtyre, pra sepse këto treja, këto forma janë të transmetuara nga profeti alayhi salatu wassalam. Dhe durët vllajim ngrehen thjesht
pa u sforcu, siç mund sforcohet dikush sikur o duke bën ai shtytje apo ndonjë gjë, apo duhet ngrehen thjesht edhe lehtëshëm se namazi është i lehtë edhe është i thjesht, pa sforcime. Edhe ka atë hijeshinë dhe bukurinë vet pra, siç e ka pas bë profeti alayhi salatu wassalam, edhe siç na mësojnë neve sahabët e profetit alayhi salatu wassalam. Duhet të kesh kujdes momentin që lidhet tekbirin, siç thon disa dietarë të islamit, tekbiri fillestar Allahu Akbar, Allahu është më i madhi dhe dynjan, ose çështjet, gjithë prekupimet e tuja, hallet, problemet i ke lënë mbrapa shpinë, edhe i drejtu Allahut nga drejtimi i kiblës. Në momentin që i drejtohesh Allahut xheleshanu, duhet të kesh kujdes, mos ta kthesh kokën majtë as djathtash sipër poshtë, sepse ka hadithe, ka thënje profetike që profeti alayhi salatu wasalam na ka ndaluar neve që me e kthy kokën majtë as djathtas. Vështrimi yt do të jetë tek vendi i sejdës. Tek vendi i sejdës, aty ku do bish në sejdë, sepse kjo është edhe më afër devotshmërisë, edhe më afër ndrojes në namaz, edhe më afër përgjerimit përpara Allahut xheleshanu, dhe nuk të shpërqendron ty pra nga namazi. Profeti alayhi salatu wasalam thot, a nuk ka frik dikush për jush që nëse ngren shikimin e tij gjatë namazit ja marrë Allahu shikimin? Imagjinoni pra se sa e ndaluar është kjo gjë. Ose Allahu xheleshanu është duke e vështruar robin e tij dhe është me robin e tij derisa robi nuk kthen kokën majtë as djathtas në namaz. Në momentin që njeriu kthehet në namazin e tij duke vështruar sa ne knej duke bë pra inventarin e xhamisë, atëherë edhe Allahu xheleshanu thot profeti alayhi salatu selam është më i pa nevojë për robin e tij. Pra robi ka nevojë për Allahun, nuk ka nevojë Allahu për njerëzit edhe për krijesat e tij. Në momentin që ti tregon shpërqendrim edhe nuk ke seriozitetin e duhur përpara Zotit, ç'a pret ti që të cilët Allahu xheleshanu me ty? Pra ti ke nevojë, Allahu xheleshanu nuk ka nevojë për ty ose për dika. E lusë Allahun Gjeleshanu të na fali e të na mshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibetu lil muttaqina, wal audwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasuli lamin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmain. Emma bad, vlaj im edhe motra ime, duhet me pas kujdes, në momentin që falesh me imamin, nuk duhet a para kalosh imamin. Nëse imami bie në ruku, bie dhe ti në ruku pas ti. Nëse ai ngrihet nga sejdja dhe ti ngrihesh nga sejdja. Nëse ai ngrihet nga rukuja, nëse ai bën një lëvizje, pra të gjithë lëvizjet duhet i bësh pas imamit. Jo ta parakalosh imamin me lëvizjet e tuja, sepse kjo është rreptësisht e ndalume. Ka disa njerëz të cilët akoma imami para në sejdë ka rënë sejdë. Akoma imami pa u ngrit nga rukuja, është ngrit nga rukuja. A thu sikur e ndjek dikush nga mrapa. Akoma imami pa dhon selam, është ngrit ka dalë ke dera xhamis me hik me vrap se ka urgjencë. Vllajim, nuk falet kështu namazi. Ka ndales rreptësisht të ndaluar pra nga profeti alayhi salatu wassalam. Madje është shumë e tmerrshme, domethënë sa që thot profeti alayhi salatu wassalam, thot ndonjëri prej jush, thot, nuk po themi pra që me kritiku ose me ja thon dikujt që mund ta ketë bëu gabimisht ose pa e ditë këtë punë deri sot. Ne kemi ardhur me mësu. Vallahi nuk e them që me spikat dikë ose me ja von gishtin dikujt, absolutisht, po që neve të mësojmë edhe ta dim se si duhet jetë namazi jon. Prandaj po i themi këto gjëra. Absolutisht që me dikë me qëllim, apo vallahi jo. Vetëm thjesht që neve të mësojmë fen ton. Thot profeti alayhi salatu wasalam, thot, a don dikush thot që Allahu xheleshanu ditën e gjykimit ja kthej kokën në kokën e gomarit, Zoti na ruaj. Atëherë thot mos e parakaloni imamin, thot, në lëvizjet që bën gjatë namazit. Çfarë të bëj imami, bëni edhe ju pra pas imamit, sepse kështu është rregulli që don Allahu xheleshanu. Shpejtësia që nuk të jep qetësi dhe nuk të fal qetësi në namaz. Ka ardhur dikush edhe është fal në xhami, ka qenë prezant profeti alayhi salatu wasalam. Është fal. I ka thon, është fal shumë shpejt. Pra imagjino, Allahu Akbar, semi Allahu liman hamida, Allahu Akbar, deri në atë grad sa që gjymtyrët pra duhet gjeni çik qetësi. Allahu Akbar, bie në ruku. Qëndron një copë herë, sa të thush atë dhikrin, atë përmendjen, atë tespin, atë lutjen, atë duan, pastaj semi Allahu liman hamida. Qetësohet i çik trupi, pastaj mund bish në sejdë. Ndërsa ky falet shpejt, derisa profeti alayhis salatu wasalam kur mbaroi faljen i thot, ktheu edhe një herë falu, thot se si e fal. Imagjino, doli pa namaz. Shkoi u fal prap. I thot, "Ktheu prap falu," thot se si e fal. Pastaj prap ktheu. I thot, "O i dërguar mi Allahut, un vetëm këtë lloj namazi di, nuk di tjetër," thot. Profeti alayhi salatu wassalam, kur të futesh thot me botë tekbirin, merr tekbirin fillestar drejton nga kibla. Qëndro thot në këmbë drejt, thot, lexoje Kur'anin, thot,
ato që ke për të lexuar, ajsa ta lexoj Allahu xhaleshanu, pastaj bie në ruku, qëndroi një copë herë derisa të qetësohet trupi, pastaj ngrihu nga rukuja, qëndroi një copë herë thot, derisa të qetësohet trupi. Prandaj thot profeti alayhi salatu selam, pra siç thuhet në paradite, duhet të drejtohet shpina në ruku, duhet drejtohet shpina kur ngrihesh nga rukuja, dikush ngrihet nga rukuja, semi Allahu liman hamida, pa u drejtuar shpina akoma direkt futet edhe bin sejdë, hudhet për sejdë. Vllai im, kët namaz nuk e ke se po ta bëj njëri me zor, po e bë për shpirtin tatë dhe po e bë për veten tatë. Atëherë, tregoi kujdesshëm që të jetë në formën më të mirë dhe të jenë në formën më të plot, që edhe Allahu xhaleshanu të kënaqet prej teje dhe të ta pranojë pra namazin. Unë e lutem Allahun xhaleshanu që të na falë, të na mëshirojë, që Zoti xhaleshanu të na orientojë ne për tek më e mira dhe të na japë diturinë e duhur që na duhet neve, aq sa na duhet me adhuru Allahun xhaleshanu në formën më të plot dhe më të mirë. Vllai im, unë nuk po zgjatem më tepër, do të vazhdojmë edhe prap xhuman tjetër me disa nga gabimet që bëjnë njerëzit gjatë namazit tyre, sepse është temë shumë e rëndësishme edhe shumë e domosdoshme. Duket si temë akademike, jo shumë shpirtërore, por vallahi do të shohësh se kjo do të ndikojë edhe namazin tatë dhe do të rrisi nga ana shpirtërore kur të falësh namazin. Po të shohësh ata cilët e falin namazin shpejt, edhe ata cilët e falin namazin pra me përqendrim edhe me qetësi, vallahi po të bësh llogarin funfar, as një minutë më shpejt nuk ka fituar ai që u fal shpejt e shpejt edhe doli pa namaz. As një minutë, apo po që puna për një minutë, atëherë le ta falim namazin tamam siç duhet me falë dhe jemi në rregull me Allahun xheleshanu. E lut Zotin pa u zgjat që mos shkoj edhe më zgjat, se shkoj gjat xhumaja ma bëni halal dhe ma bëni kabul. Pa u zgjat e lut Allahun xhelle xhelalu që neve të gjithëve na e mundsoj që mos dalim prej kësaj xhamie vetëm se me mëkatet falura. E lutë të madhin Zot Allahun xhelleshanu që të na fali ne, t'i fali prindit tan, t'i fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi salat. Zot ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha